Kom niks da, så minuter jeg kom gis da, haide, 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 haide. Haide, vi skal også høre, haide, haide. Kjøre takk, ja, fast nå, vet jeg. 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 Emre? Helena. Helena, også er bukur, til da, tjusje. Mjete, tjusje. På den gang bure. På mene, nei, kryn obligime. Nei, kryn obligime? Nei, kryn min? Mirë shumë. Fes Bombojan, urime për fitoren e Kosovës, të kena pa njoj, dy loj me rani keni fitu me Kosovën. Dhe shi ka mirë, më falje me ta, si jem e lodhën. Jo, da ose është të shkua ne, po. Pe kryni së të obligem? E kryni të obligem, besa kuj ka fitu, kuj ka për qka me thonë. Kuj ka për qka me thonë. Sa pike ke thonë lojën e parë? Gjasht. Gjasht pik, lojën e dytë si musafer? Isa e mirë biba. Në Luxemburg në tetë. Tetë, tregëm qëfar në djeni është me i fitu dy lojë me ranë me komptarën e Kosovës basket. Në djeni ma e mirë, si të mos kjo lojë e dytë Luxemburg që është fiturë e po që këna fitu si musafer. A është për erë parë ka fitu Kosova? Po, si musafer. Po, edhe ku du me cekë se ketë Luxemburg i ka nërë të i fësë pi shqiptarë dhe me thonë pi ketë vena, pi Belgjikës, pi ketë dhe mena për këra, ko si me lujtë Kosovë. Po jësha që shumë shpesh po dilni me vajzën në përshesh. A është mirë tjezë? Vete fisin. Vete fisin kë... Gjura, po du me ditë kujti për në gjanë qika. Se nuk për shua veç për një ditë. Nita, adin që ka pësat për i studios. Kujti për në gjanë qika. Kombinimi mirë, mendoj që i ka marë kombinimet e mira. Në gjyrën e syve të fisit, a? Jo, valla, në gjyrën e syve e ka qelë si fisit, po e ka si gjyshja vete, do me thonë kanana fisit. Do me thoni pas ka marë matë mirat i kritve, këqyre bitë kërpike e vogull. Do me thonë i ka marë një, apo sot i ka marë matë mirat prej kejtve. Spo ju maj ma shumë këto, falimderi shumë që faljot suksese në lojtë tjera të Kosovës. Helena? Një pusje, dize, qëdora, tonë, kalja një mirë, po më vjenë mirë.